Ashraf Hakimi i ka hyrë halleve në botërorin që po zhvillohet në Katar dhe ai me Marokun e tij kanë arritur të shkojnë në gjysmëfinale, çka përbën rekord për një vend afrikan. Mbrojtësi i PSG, një nga më të mirët në pozicionin e tij, pas çdo fitoreje shkonte të festonte me nënën e tij. Kjo prit shumë mirë nga e gjithë bota si një akt dashurie ndaj nënës së tij, së cilës ai detyrohet shumë, por një problem ka lindur me gruan e tij, Hiba Abuk. Pas ndeshjes me Portugalin, kamerat kanë filmuar një moment debati me saj dhe Hakimit. Hiba ja shpjegon me detaje se ai nuk duhet të kishte shkuar gjithnjë te nëna e tij, por duhet të kishte shkuar edhe te ajo për të festuar. Prandyshes, ndodhet edhe një i njohur, i cili qesh nga situata e krijuar me Hakimin, që gjithashtu e kalon si një moment komik, megjithse Hiba duket shumë serioze. Nesër Maroku sfidon Francën, dhe më pas luan finalin e madhe, ose ndeshjen për medaljen e bronzë. Në rast se fiton njërën nga këto ndeshje, Hakimi ka shansin e fundit për të hequr inatin e partnerës së tij. Gjithçka mbetet për të parë teksa syt, pritet të jenë të gjithë te marokeni.